Aki një vetë në herë vetën se shkajën gjutë e shtetit. Në Zvicër folin ma shumë njerë spanisht, portuges ose shqip se so romanisht. A sion edhe këto gjutë e shtetit, a? Qysh ju kish pëlqyje nëse historia jeme që lunë Zvicër që nuk llogaritet e njënë nga 4 gjutë e shtetit, po në një gjutë që folet shpesh në Zvicër? A është atëherë historie Zvicërës? A jëm unë e historie Zvicërës?